și Diema. Zor și zor și. Bamkă, bamkă mole. Ordra, efendi. Po të bardhë mole, bamkë të bardhë se për rop shpije kam për të bënë ka liku sonde. Ham të gjuat mar. Gjatën e ngrot masilli këto. Po ti ku kari nisë morari. Ja, sani efendi, kjo është një qenj. A i që ditë këmbojo. Si fësa shpat ka sapin e kemi. Hajde mërë zëzar, hajde mërë tudi. Kërës bëdhëm ti, kërës bëdhëm. Zërën tudi. A të shqishën e gjinit o zake. Pa dale. I epi qerit, hajde epi shpejt. I më parë, lage gërmazin mërë zëzar. Mërë të sopë katunar. Ti motër në shumë të djema! More bankë! Epe! Bankë! Orda! Të gjohë këtu! Os më sole atë të pastrën fare, do t'i quaj filjën diputant! Si e lese do t'i bëj vizat këtu në mes të odës! Do t'i bëj këtu në mes të sofën! Me lëmë të trafë në sali për do papa! Po ti ku shkon mërë klyshi sa liut? Po se një mirë malli në agja. Hep që një që më pas në mërë bankë. Hajde! Malli ishte i papam fare. Jam bot tru fare të shim. Mos u plak shkur o bankë që vullari. Mërë bëdhë qima! Shkini mërë! A mërë shkini që s'bleshni! A bi bushtrash, a bi bushtrash! Jo vjen kesh për malin, a? Unë o sali e fendita si jelë gjithë malin që kam, unë që efshin ropë të shpis. Smërruet kari, farë! Po sa mërë avesh një mua betë? Pa hojë njërë! E kam pa në sot në mes të fshatit atë bëdhë qirin që na blokoj ma unë. Ka mërë e bëmë këtë? A te, Ibrahim Kovaci. Ibrahim Kovacin the? Pa. Shkërlata. Hani, hani barjove. Si mërë e keni lëmë t'i kalorit para hundës t'uaj? Shpejt të ma gjeni të ma silli këtu zot t'ja hap pëdhe me dorëntime edhe t'i fuskarin. Marsh! Pit! Po të mos ma gjeni e të ma silli këtu do të qinë bëdhë gjithë shatin. Kështu të thoni? Pjerdo një dhe shi. Halit! Halit! Hajdo! Të gjohë këtu, shko me vrap të Gjermani të vi me ushtarët e ti sa më parë. I thuaj se sa një për popavës ishë ngref, kari kesh këtu, mbathja!